Dashur në zonës edhe mësues, sot kam knajqësin që të këtu në këtë shkollë së bashku me zëvëndës kërë ministren dhe ministren e infrastrukturës dhe energjis, Belinda Baluku, të cilën jam e bindur që ju e një një shumirë, Jo vetëm për faktin që është vëndës kërë e dhe ministre, por sepse ne kemi qënë bashkë kërë e kemi inauguruar këtë shkollë. Kjo është një nga shkollat më të bukura, që ka jo vetëm infrastruktur shumë të mirë bashkohore, po ka edhe një ekip mësuesish të shkëllqyër. Sot kemi ardhur këtu për një mision tjetër, një mision të ri. Ju e dini shumë mirë që mision ju në shkolla është që ne të kemi arsim të cilësor që të përgatisim zënsit me aftësit e shekullit 21. Pra t'ju bëjmë nesër profesionist të aftë, por edhe qytetar të denjë. Këtë e bëjmë jo vetëm me infrastrukturën e mirë, po me mësuesit e shkëllqyër të përgatitur, e bëjmë me kurikulat, me programet, me tekstet cilësore, dhe ju e dini se qëfar do të thotë, ti esh një qytetar i denjë. Ti esh një qytetar i denjë, do të thotë që ti esh një qytetar i përgjeqëshëm. Pra jo thjesht ju tjeni të aftë për ato një uri dhe aftësi në profesioni që do të keni nesër. Por, së bashku me të gjithë shoqërin, ne si përgjigjemi sfidave që në asjel koha. Dhe zëvëndës kërë këto e kanë vërtetuar që janë qytetarë të përgjegjshëm, edhe pse janë kaqët veqëll. Ne e kemi vërtetuar këto gjatë situatës o pandemisë. Në situatën e pandemisë e mbanim mënd, duhet të mbanim të gjithë maska, duhet të ruanim distancën, bënim mësimin me turne. Kjo ishte një sakrific, ma dhjetë disa që ishin më të vejgjëll në thonë, Po mirë, pse duhet të mbaj maskën? Unë nuk jam esmurë dhe e mbani mend diskutimin që bënim më Maskën duhet ta mbanim sepse duhet të ruanim edhe shokun, edhe shoqen, edhe prindrit në shtëpi. Pra, të gjithë u, solidarizuam me situatën për të mbrojtur shëndetin dhe jetën e të gjithëve bashkë, që të mos përhapë i virusi. Sot kemi një sfit të re. Atëherë kishim pandemin, na duke si një ndër e keqe, të gjithë bashkë, pikrish falë këti solidariteti e ka përcujem, Po sot kemi një sfit të re, sot kemi krizën e energjisë, që nuk është vetëm krizë shqiptare, ha? për kundra zë është një krizë globale që vjen për arsye të luftës që ka ndodhur në Ukrajinë. Pra sot e gjithë bota dhe Shqipëria sigurisht që nuk mund të mbetet jashtë kësaj, ka sfidën e energjisë. Dhe ne, si qytetarë të përgjegjshëm, mund t'japim kontribut për ta përbaluar këtë kriz. Qeveria ka detyren e saj, dhe po e bën, Për shëmbull ju e dini që në faturën e energjis, ne paguajmë njësoj sa që paguanim, si familjarë, për indrituaj, po dhe bizneset e vogla. Në fakt, ne hargjojmë shumë të tepër, por qeveria mbulon, kompenson ato pjesën e rritjes e energjis që tashmë është një realitet në gjithë botën. Nga nga tjetër qeveria po për përpichet edhe për të gjetur burimet të tjera alternative të energjis, por ne kemi detyrimin të silemi qytetar të përgjeqshëm, dhe si mund të bëjmë këtë, ne këtë mund të bëjmë duke kursuer energjinë. Dhe ky është misioni për cilin e kemi ardhur sot, për të cilin Belinda mund t'ju jap shumë më tepër detaje, po ne këtu duhet të premtojmë që ne do të vazhdojmë të jemi qytetarë të përgjegjshëm. Ne ju premtojmë që së bashku jo vetëm do ta kursejmë energjinë këtu në shkollë, në shtëpi, por ne do të bëhemi heronjë të energjisë. Si do të bëhemi heronjë të energjisë duke e përhapur këtë ndërgjegjësim me shokun, me shoqen, edhe me prindrit sepse e gjithë shoqëria duhet të përfshihet në këtë fushat për të kursyer energjinë. Unë nuk po zgjatë, kështu që shumë faleminderit që beson te këta fëmijë që mund të jenë heronjtë energjisë. <laughs> faleminderit. Shumë falem dhe i gjithve. Uh, sot është një dit e veçanë për mua, sepse, si që tha dhe ministria, uh, ne kemi ardhur dhe kemi inauguruar së bashku këtë shkollë, por nga ana tjetër un kam një lidhje tjetër me këtë shkollë. ë uh, Un jam deputete e dal nga zona e kombinatit, këtu kam marr votat e mia, i kam marr nga prindrit e dembëve dhe vajzave që janë këtu, kështu që un ndiem përgjegjëse më shumë se për këtë do tjetër në Republikën e Shqipërisë, pavarësisht të gjitha punëve që un kam me energjinë, me infrastrukturën, për kombinatin dhe për djemët dhe vajzat e kombinatit. Tani që ta këthejmë këtojnë në një bised më mitësore, pasi e visi më knashi, e ka asimiluar shumë mirë të gjithë strategjinë tonë të kursimit dhe duke që është një zysh klasike e cila ditë shkoj pikërisht aty ku duhet, pa gjuar shumë fjalë, mund të flasë për qëfar në do nisinë sotë dhe pse kemi vendosur ta anisim nga lasgush për adeci. Uh, sigurisht, kriza, të cilën ju e dini shumë mirë, e keni gjithiguar, prindrit flasin në shpi, flasin televizionet, flasin politikanët, nga njëherë thuen dhe gjëra që nuk janë dë vërteta, por krizën tashma e dim të gjithë. Kriza vjen për dy arsye e para është lufta me gjithë Ukrajinës dhe Rusisë, pasi uh, kjo është këthyrë në një luftë energjitike, sa si të gazit të blokuara, Europa nuk po merë më atë që ka pas uh, të planifikuar për mes kontratave, dhe e dyta që ka të bëj me ndryshimet klimaterike, ku këtu edhe një kolege tjetër që duhet ishte Mirela, radhës tjetër mund të amare me vete, pra Ministrën e Turizmit e Të Mjedisit, uh, është një qështë e shumë sensitive. Ndryshimet klimaterike kanë bërë që Anglia të shpalë për herë të parë këtë vit një emergjensë thatësire. Mund të imaginon një vëndi më i lagësht në botë kur njerëz e dalin gjithmonë me qadër nga shpia, këtë vit ka ishën vëndi më i thatë në Europë, apo Gjermania. Nga anë atjetër, në vëndet të ngrota si vëndet e golfit për po këpon që të ketë stuhi shiu në shkretirë, Dhe nga ana tjetër, në vendet me zdeut, që ne jemi vende me katër stin, ashtu siç ju e keni mësuar në shkollë, sot e kësaj dite vazhdojmë dhe përballemi me thatësirën. Dhe stinët nuk janë më katër, por ne menjëherë nga vera kalojmë në dimër dhe nga dimri në verë. Kjo çfarë bën? në kryon në probleme me hidrocentralet, ju e dini apo jo që Shqipëria e ka të bazuar të gjithë prodhimin vëndas nga prodhimi i hidrocentraleve. Pra në rrasë se kemi uj, ne prodhojmë energji elektrike, ju jo mi aftu shumë majtë kërkesa vjetore e tregut shqiptar, por prodhojmë në sasit të konsiderushme, mbi 70% të kërkesës të tregut. Ndruko, në vitet e thata, si që shkyt, që po përbalemi, pra 2022, ne prodhojmë më pak se 70%. Dhe pjesën tjetër, pasi ne shkuputje të energjisë elektrike nuk kemi më në shpitona, vetëm në rastet kur ka ndër të rjetit për rimote i shuajmë ne, për përmirësim të kapaciteteve, por jo shkuputje të energjisë që ju se mbani më në kohë për para në vitin 2006, 2007, 2008, ne kishim shumë është këputje dhe pak orë drita, gjë që nuk ndodhë më. Ndaj, duke u përbalur me krizën që vjen nga lufta në Ukrajin, duke u përbalur me thatsiren, uh, sot e gjithë Europa, po dhe e gjithë bota, ndodhet përbal një problemi shumë të madhë. Të dalë të drobitur nga pandemia, në bazë dy vitesh të gjata, ku biznesi u godit, ku jeta e njerëzve ndryshoj, ku humbëm shumë njerëz të dashur, sot po për përballemi me një krizë të re, që është kriza energjetike. Por ndryshe nga pandemia, që ne e shikonim një të afër që na smurej, ne e ndjenim se ç'po ndodhte sepse u zbrazën rrugët, u zbrazën sheshet, u mbyllëm për ditë e ditë të tëra në shtëpi. Kriza energjetike është pak më e vështirë për të kuptuar. Pse? sepse në fund fare ne kufizime si shtash nuk vendosim. Ju të gjithë keni drit në shpi. Nga në tjetër, si që tha ministria, prindrit vazhdojnë të paguajnë të njëtën faturë, se përmërësir se kjo krizë ka njësur nga shtatori i vitit më pashëm, pra ka 12 muaj, që vërja shqiptare ka ndërmar një njësëm të fushishme, që shuhet mburoja sociale energetike. Kjo mburoj ofron ruajtje e qmimit prej 9.5 lekësh për gjdo qytetarë. Pra, as një abonent dheri mësot, as një familje nuk ka paguar as një lek më tepër, pa se qeverisë është dashur që ta blek të energjin nga importet, përshka të luftës, qmimet janë shumë të larta në importet, dhe përshka të thatsirës ne kemi prodhuar më pak energjin nga hidrocentralet tonë. Shtu që duke mos ndryshuar fatura, duke mos pasur në dërprerje të energjisë elektrike, është shumë e vështirë që ta kuptosh krizën e digjon, por nuk e kupton. Në ndërko, muaj që po vinë janë muaj akoma më të vështirë, sepse gjatë dimrit rritet konsumi energjitik. Familjet ka nevoj të ngrohen, kalohet më shumë orë brënda shpisë, Gjatë verës, ne jemi jashtë më tepër, ndërko që gjatë dimrit, erët më shpet, këthejemi më shpet në shpit, të gjitha dritat janë të ndezura, kondicioneri, mamat gatuajnë më shumë, kështu që konsumë jo është me e madhë. Qëfar duhet bëjmë në sot? Sot duhet kursejmë. Dhe kush më mirë se ju, vajzat dhe djemë, e moshave të reja, mund të bëhet heroi i energjisë, që është ajo logo atje. Sot, në njësim një fushatë, sensibilizuse dhe kemi vendosur të njësim nga shkollat, sepse nuk ka as edhe një përçues më të mirë të risive se fëmijat. Unë jam mama, e visi është mama, i kemi fëmit përthuaj se moshatarë. Dritarja i ime e lajmeve është i me bi. Në zgjohemi të dyja herët në mëgjes, unë për të përgatitur ura për shkollë dhe për tigur pastaj për punë dhe kalojmë kohën bash dhe ajo më tregon se çfarë ka dëgjuar dhe çfarë ka parë gjatë ditës. Dhe realisht pavarësisht se un jam në politik, pavarësisht se un merrem dhe menaxhoj shumë projekte, probleme e hallë ashtu siç e kanë ministritë tona, sërish ngaj me bijn mar informacione që ndoshta gjatë ditës nuk kam pasur kohë se nuk më ka puna që ti marr. Dhe kështu ndodh dhe me prindrit tuaj. Kur ju shkonin në shpi, flisni me maman dhe i tregoni dhe i thoni që në shkollën tonë se kjo do ndodhë i sot, ka ardhur një grup vajzash dhe djemsh, që janë ata atje, gati për punë, të cilët punojnë në kompanitë shtetrore energjitike, ata janë punojnës të korporatës elektroenergjitike shqiptare, që është kesh, shu e të ndryshe, dhe janë ata që punojnë për të produar energjinë nga hidrocentralet, pra si që tam, por tashmë kanë edhe burimet të reja që janë parshet fotovoltaike, pra ato pasqyrat që prodhojnë energji nga djeli. Sërish të rinovushme, Shqipria prodhojnë vetëm energji të rinovushme sot që flasim. Një pjesë tjetër e tyre, janë punonjës të OSHES. OSHEA është operatori i shpërndarjes, është aji që ka të gjitha ato fjet që Derit tani duken, por me investimet e reja ne po i qojmë nën toksore që era mos ti prek, që shiu mos ti prish, dhe janë ata që bëjnë të gjithë punën për të sjell energjin që prodhon Këshi në shtëpinë tuaj, së bashku me faturën në fund fare. Por, që është një faturë e mbrojtur, një faturë që mbrohet nga mburoja sociale energetike, që qeveria shqiptare ka aplikuar nga shtatori i vitit kaluar. Dhe një pjesë tjetër janë vajza dhe djem që punojnë për OSTN, të operatori i sistemi të Transmetimit. Kjo është kompania e tretë të cilët meren me transmitimin e sasive të mdha energjitike që kalojnë nga hidrocentralet, për shumë nga fjerza, shpërndajnë në për ato që ne quajmë unazat e transmitimit të energjisë, ose ato që transmitojnë energjin nga një vënd në tjetrin. Energjia është një produkt i cili nuk nje kufi. Pra, prodhojt në Shqipri dhe transmitojt në Kosovë, prodhojt në Kosovë dhe transmitojt në Maltëzi, prodhojt në Greshi dhe transmitojt në Shqipri. Kështu funksionon energjia, shkëmbehet, depozitohet. Të gjitha këto, janë informacione që ne kemi vendosur të ndajmë me ju, pasi Uh, Unë kam diskutuar dhe me ministrën, dhe ndoshta në të ardhme ne do kërkojmë që të keni dhe një orë kurikule, një herë në javë, apo një herë në dy javë, ku të mësoni për energjinë. Energjia është një nga elementet bazik më të nevojshëm për jetën e gjdo një riu në globë. Dhe për më tepër, nga që po të regon koa, është një nga produktet më të rëndësishme dhe më të vlefshme. Kështu që ju duhet informoheni për këtë. Tani, qëfar do kërkojmë ne për jush në këtë fushat? Do kërkojmë që ju të ktheheni në zëdhënsit e kursimit të energjis elektrike. E dini ju që nëse kursejmë 1%, vetëm 1% të konsumit vjetor në Republikën e Shqipëris, në dërmarjet energjitike do të kursenin 28 milion dolar nga bugjeti shtetit është një shifër shumë e rëndësishme, vetëm 1%, nëse do i ishte 2%, do i ishte 56 milion dhe kështu me ratë. Ne e kemi njësëm nga vetja kursimin, nga administrata. Kemi vendosur në gjdo uh, ndërmarje, në gjdo institucion, në gjdo ministri, një administrator i energjisë elektrike është një person që punon brenda, mund të jetë një sekretare, mund të jetë shefi personelit, mund të jetë një drejtor drejtorie, por një person të cilin ne e kemi identifikuar si person të përgjegjshëm. Një gjë që unë do ta kërkoja ta bënin dhe shkollat, ministra. Duke vendosur pra një administrator i cili do të marri si përgjegjësi për të kursyer energjinë. E dini ju që kur e heqim telefonin nga karikimi, karikusi që mbetet në prizë vazhdon dhe konsumon energji. Dere më sot nuk e kemi vrarë në njerë, më ndjenë se kemi thëmë, po që, që do të ndodhi me një karikus, po me, me një milion karikus në Republikën e Shqipëris të gjithë në pris në të njëjtë në ka. E dini ju që kur hapim dere në frigoj ferit, a gjohet më shumë energje, sepse frigoj ferit duhet të luaj 4 gradëshin që është zakonisht nivelli i sipërm dhe jo ai i ngrirjes. Në momentin kur hapet dera dhe përballet me 25 gradët e temperaturës që ka dhoma, më njëherë ai fillon të punojë më shumë dhe çfarë ndodh? Konsumohet më shumë energji. Keni dëgjuar kohët e fundit për disa masa ekstreme, të cilat ne sigurisht nuk do t'i ndërmarrim në Zvicër, nëse kondicionerin e vendos më shumë se 19 gradë për të ngrohur, është një thyrje e rënd e ligjit dhe shkon në burg. Kjo është një gjë që nuk do ndodhi as një herë të këne, por djem dhe vajzat që shë do qëndrojnë me ju, që do t'ju informojnë, do t'ju thonë se kush është me e mira për t'kursyër. Pra që kondicioneri duhet qëndroj gjatë dimrit jo më shumë se 21 gradë, dhe gjatë verës jo më pak se 27 gradë. Dhe do t'ju të regojnë shumë se të tjera, të cilat duken ka ishtë parënëcishme, por që kontribojnë në kursimin e energjisë në mënyrën më të mirë. Dhe ju, me radhën tuaj, kur të shkoni në shtëpi, musaroni të thoni, mamas, që dera e frigoj feri nuk duhet të ndroj e hapur, vlajt që të heqi karikusin nga priza, dhe shumë, shumë, shumë veprimet tjera, kemi dhe një veprim që ne qeshim, se në ka ndodhur gjithve në shpi, është kur gjyshin e zëgjumi para televizorit dhe ti afrohesh për t'i marrë telekomandën, por në atë moment ai zgjohet gjithmonë dhe thot mos e fik. Pra, ai është momenti që duhet fikur televizori, pasi nuk po e ndjekush, Dhe është momenti që ne duhet kursejmë energji. Unë jam shumë e sigur që ju do jeni zëdhënësit më të mirë për fushatën e kursimit. Unë jam shumë e sigur që ju do jeni herojnët e energjisë dhe do të meritoni këtë titull dhe do të bëheni përqusit e gjdo nismet mirë që ne do marem. Unë jam e sigur që gjdo gjë e mirë nis nga brezi juaj, nis nga të rindë. Brezat tonë kanë kaluar disa etapat vështira, ne jemi brezat e transicionit, prindrit tuaj, nana, babaj, ndoshta motrat të mdha, vezrit e tjerë, kemi kaluar fazat të ndryshme një jetën tonë, dërkoj që ju e keni njësë për jetën ndryshe. Ju e njësë një jetën me këtë shkollë, me këto standarte, ju e njësë një jetën me ato kurikula europiane, ju e njësë një jetën me libra që janë të njëjtë, me gjdo vajzë dhe djallë tjetër në Europë, studiojnë të njëtat tema me ju, të njëjtën historitë, pa manipuluar, të njëtën mënyrë për të rritur. Kështu që ju do t'jeni komplet në Unë e shikoj të këfmi të mi, jam e sigur që e shikoj në dhe mësuset të kju, se sa t'informuar jeni dhe sa sensitiv jeni për gjithë shkatëra, për ambientin, për kursimin, për inovacionin, të cilin qeveria shqiptare e nëzit dhe e motivon. Pasin e dim që e ardhëmja është e lidhur me inovacionin, por inovacioni është i lidhur me energjin. Gjdo tablet, gjdo iPad, gjdo kompjuter, uh, gjdo gjë që kontribon në inovacionin teknologi, është i lidhur me energjin. Energia është baza e gjdo zhvillimi në të ardhmen. Ndaj që ta kemi, duhet ta ruajmë dhe ta kursejmë. Unë u falenderoj shumë, do t'ju lëmë me djem dhe vajza të cilët do t'ju tregojnë gjëra shumë interesante. Uh, unë do falenderoj mësueset dhe gjithë trupin uh, pedagogjik për uh, disponibilitetin dhe për mundësin që nga thanë sot që t'jemi këtu dhe besojmë që nga do nga duhet dhe bashkëpunimi juaj. Unë e di që fëmijët janë ngarkuar, e di shë kurikulat që kurikulat si do mos tani në fillim të vitit janë për t'u asimiluar, por realisht kontributi që mund të marri vëndin nga këto 20 minuta që do kalojnë grupet, klasë më klasë, është i arsakonqëm. Dhe kjo është një moment solidariteti, ku se cilin nga ne duhet kontriboj, sepse vetëm kështu do të arim të kursejmë energji dhe do të arim të ndimojmë njëri tjetër. Shumë falemderit për vëmëndit. Edhe një gjithë tjetër që unë do të propozoja, ministra edhe dretoresha. Um, ne do kishim shumë kënajtësi që ju të kryonit uh, mundësin në zënzve, që gjatë ditëve tjavës, se në fund javë janë dhe të angazhuar me prindrit, ne të bënim një vizit në njësit tonat gjenerimit të energjis elektrike. Do ishte shumë bukur që fëmijat se shikojnë nga televizori, po është gjithë tjetër kur shikojnë i turbinat, se si funksionon edhe se si uh, gjenerohet ajo energjia elektrike, që ne e marim të mirë qënë vetëm kërë më drita, po dërri sa vjen aty ka shumë punë. Uh, unë jam shumë e sigur që korporata elektroenergjitike shqiptare e ka kënajtësi, që t'ju japi support, pra t'ju ofrojë gjithë logistikën për t'ju marrë nga kombinati dhe për vizituar vaun e dejes, për shumë mund që është hidrocentrali i parë dhe me jafërt, se fjerës a komani janë pak më largë dhe janë rrugë të vështira malore, po va u idejës është hidrocentrali i parë i ndërtuar në vënd, është hidrocentral që është një zonë fushore dhe aksesohet letë dhe ju shikoni atje dhe zakonisht është në punë. në fjerëzën disa herë dhe e konservojmë. Për shumë, sot që flasim, jemi duke uh, e ruajtur nivelin e fjerëzës, presim edhe shi gjatë fundjavës, që të rritet a i nivelli dhe të kemi depozita ujë gjatë muajve në vazhdim, kurse uh, vau idejës është gjithmonë në punë, duke shonë hidrocentrali drocentrali fundorë. Shë unë juftojë, që të organizohemi së bashku me Ministrinë e Arsimit dhe me Korporatën Elektroenergjitike dhe ju të vini dhe të vizitoni një nga hidrocentralet dhe të kuptoni se si prodhohet energjia. Do një gjë tjetër që donit në thoni? Ja, me sigur që do t'ja thoni atyre qunave dhe gocave, se ne të dy e këtu si zysha, <laughs> nuk ju japim shumë mundësi për liria, po jo. Ja. Me marë gjitha masat që fushata fillon që sot dhe... Shkëllqyër, ju do jeni shkolla e parë që nisi fushatën për kursimin energjitik. Si që meritoni shkolla me bukër e tiranu, së unë vazhdoj të themë, sa e që referojmë nuk ka shkollë si e juaja. Shumë suksese, vitë të mbarë shkollarë, në rëpakëshëmë.